Pronari kompanisë së organizimit të spektakleve muzikore në New York, këngëtarët më të njohur nga Kosova dhe Shqipëria dhe trevat shqiptare, Albi Sparti, Naser Nika, Gauçini, i njohur në zonën e tre shteqit për organizimin e koncerteve të mëdha, i dalluar si aktivist, po në bon në qarqet zyrtare lokale në ishull New Yorkes, ku banon për të ndihmuar komunitetin shqiptar në State Island. Ditën e fundit, sipas disa informacioneve të këtij komuniteti në mediat sociale, thuhet se ka nisur tratativat me këshilltarin e bashkisë së qytetit të New Yorkut, avokatit David Tsar, për një ide të tij që një rrugë e qytetit e më shumë se 30,000 shqiptare në State Island të vendos emrin e Ismail Qemalit, babai i pavarësisë shqiptare. Po ashtu ai tha se gjatë bisedimeve me këshilltarin Tsar në bashkinë e qytetit të New Yorkut, Nika ka marrë dhe premtimin për shkollën e fëmijëve shqiptar në State Island. Familjet e fëmijëve shqiptar të mos paguajnë më nga xhepi i tyre asnjë dollar siç kanë paguar deri tani dhe financohen nga fondi i bashkisë për shkollat e komuniteteve.